Edhe njërë tjetër, do të lasim fillimisht për misionin e FSK-s. Një kontingent i FSK-s është dërguar për mision paqësor në Kuwait. Fillimisht, si e keni parë këtë punë që e ka bërë Kosova me dërgimin e ushtarëve në mision paqësor? Ky është një sukses i jashtëzakonshëm i qeverisë Kosovës, i forcës sigurisë, pra Ministrisë Mbrojtjes, por në të njëjtën kohë edhe i përpjekjeve të vazhdueshme të diplomacisë së Kosovës. Përmbushja e këtij detyrimi është një përgjegjësi e madhe për FSK-n dhe nuk është diçka e rastësishme, por është pjesë e reformave të vazhdueshme që FSK-ja ka bërë ndër vite. Po, dhe çfarë do thotë kjo për FSK-n, për Kosovën, dërgimi i parë i një kontingjenti të trupave të ushtrisë së Kosovës në një mision paqësor, sidomos në lindjen e mesme? Siç e thash edhe më lart, është një sukses i jashtëzakonshëm. Së pari në arenën ndërkombëtare, kjo i tregon botës që Kosova nuk është më konsumatore e sigurisë, po është një vend i cili eksporton siguri jashtëtetit. Është një sukses i jashtëzakonshëm sepse ky kontingjent i bashkohet ushtrisë më të fuqishme të botës, ushtrisë amerikane, dhe në të njëjtën kohë përkthehet për gjithë specialistët që nuk e kuptojnë në rritje kapacitetes të jashtëzakonshme, sepse duke qenë pjesë e misione, padyshim që ndihma amerikane dhe eksperjenca e ushtrisë amerikane në Kosovë do të dhjetë fishohet. Pra ndihma ushtarake do të jetë shumë herë më madhe se ajo që ka qenë dje. Në pjesën e dytë do të theksoja si shumë të rëndësishme që kjo i tregon edhe Rusisë, edhe Kinës, po më tepër edhe fqinjit që është kundra gjithë këtyre proceseve të Kosovës, pra Vučićit dhe Serbisë, që Kosova është në rrugën e dur, ka një aleatë të jashtëzakonshme dhe ju nuk e ndaloni më dot, qoftë nga këto dy shtete që janë anëtare të përshtatshme të Këshillit të Sigurimit, por edhe pjesës tjetër katër shteteve europiane të cilët nuk e kanë pranuar ose nuk e njohin Kosovën akoma. Po dhe FSK-ja pra është shkuar bashk për krah e forcave amerikane në misionin në Kuwait. Ju keni qenë, kolonel, edhe në misionet të ndryshme, pra në lindjen e mesme. Si është situata atje dhe çfarë presin, të themi, edhe trupat e Kosovës atje? Situata në lindjen e mesme është shumë e komplikuar, jo vetëm në Siri, që është një nga shtetet që ka konfliktin më të madh që nga viti 2011, në Irak, pasi kemi jo vetëm ISIS-in, po kemi edhe grupet që mbështeten nga Irani, të cilët në vazhdimsi prej muajsh dhe vitesh vazhdojnë godasin forcat amerikane. Nga ana tjetër kemi një presion të jashtëzakonshëm të Iranit për largimin e bazave amerikane, kryesisht bazës Al-Asad në provincën Al-Anbar dhe bazave tjera ushtarake në Kurdistan. Nga ana tjetër kemi Afganistanin, Pakistanin, terrorizmin Pakistan dhe kemi një situatë në cilën në fakt edhe jo vetëm ish presidenti Biden, jo ish presidenti Trump, po dhe presidenti Biden po përpiqen që të largojnë bazat, pra të bëhet një marrëveshje midis të krijohet një qeveri midis qeverisë, presidentit Ashrafghani dhe talebanëve, në mënyrë që trupat amerikane në Afganistan të largohen. Ja dua të marr qendrimin më shumë tek Kuwaiti, cilët mendojnë se do të jetë misioni pra i FSK-s pikërisht në Kuwait. Nuk bëj komente për misionet, pasi misioni ushtarak në cilën ushtria e FSK-s, ose ai kontingjenti i FSK-s, do të bëj me ushtrinë amerikane, janë restricted, janë të kufizuara, ato janë pjesë e Ministrisë Mbrojtjes, po sigurisht ky mision do të jetë në përbërje të trupave amerikane dhe do ketë një mision të caktuar. Kosova është në fazën e parë të fillimit të dislokimeve, një sukses i jashtëzakonshëm, siç e thashë më parë. Por për më tepër se kaq, gjykoj që kontingjentet e rradhës, të cilat do ta ndjekin këtë mision, do të rrisin shkallën edhe të numrit, po edhe të cilësis dhe të sasis misionit. Që gjykoj, misionit e për, kë mision i parë dhe të jetë një mision paqëruajtës në përbërjet këti kontingjenti, por në të ardhmen, mendoj që edhe sasia, edhe cilësia e kontingjenteve të Kosovës do të vi duke u rrit. Po, në tregoni pak për përvojën tuaj, pra që ju keni qenë në disa misione në vendet pra të lindjes së mesme. Cile ka qenë përvoja? Përvoja ka qenë jashtëzakonshme dhe shpresoj që në të njëjtën roadmap që i themin anglisht, në të njëjtin rrugtim të kalojë edhe Kosova, vazhdimisht në bisedat ndryshme që kemi bërë, që me shef komandant
komandantin e FSK-s, po edhe me mikun tim, ministrin e mbrojtjes, zotin Çuni, dhe ministri i ri që do të vi, gjykoj që do të ishte e rrallës që të rriteshin kapacitetet e FSK-s. FSK-a vazhdon të jetë me një mision të cunguar, stërvitor, duhet të kaloj nga periuda tranzitore, nga misionet e sigurisë ose kërkim shpëtimit në misionet luftarake, që do të thotë për kthehet në përmirësimin e strukturave, rritjen e kapaciteteve, modernizimin me armatim të rëndë, artileri, pasi le të themi gjërat haptazi dhe këtu në televizion, kemi një Serbi agresive në çdo pikpamje, e mirë armatosur, e cila në vazhdimsi po përpiqet të kërcënoj rajonin dhe vendet përkatëse. Jemi me fat se kemi një ushtri shqiptare, antarët NATO-s, e cila e mbështet plotësisht FSK-n, dhe një ushtri tjetër e dytë shqiptare, e cila po krijohet, po nga ana tjetër, gjykoj që të dy ministrit e mbrojtjes në të ardhmen, dhe kjo do të ndodhi mas 25 prillit, pasi qeveria e re që do të dalim me zgjedhje demokratike, edhe në Shqipëri do të jetë më afër qeverisë së Kosovës për sa i përket reformave. Dhe shpresoj dhe dëshiroj që në të ardhmen pjesë e misioneve të Kosovës ti bashkohet, pra kontingjentet e Kosovës ti bashkohen kontingjenteve luftarake të Shqipërisë nën komandën e forcave amerikane. E përmendëm pak se ku qëndrëm, pra FSK-ja me organizimin e saj është në fazën e tranzicionit me që do të qëndrohet, pra edhe në ushtri është thënë për 10 vite. Tash për tash, çfarë duhet të ndryshoj tek pjesa e furnizimit, kërkesat që ju thatë me armë dhe të tjera? Nuk kam informacion të detajuar, pavarësisht se jam në kontakt me leadershipin, po një gjëm duhet të them edhe për teleshikusit e Kosovës. Forca e sigurisë Kosovës drejtohet nga një leadership profesionist, të cilët për jetë vërtetës, falë dhe asistencës amerikane dhe grupeve, ekipeve të lëvizshme të NATO-s, është në rrugën e dur, është duke ecë me hapa dhe më të shpejta, se që mendoj, cilësia dhe aftësit e kapacitetet ushtarake të efektivave të tre batalioneve të këmësorisë dhe jo vetëm, janë të larta, thjesht ngelet që qeveria e re e Kosovës, që do krijohet këtë javë apo javën tjetër, t'i kushtoj një vëmendje më të madhe buxhetit të shtetit, sepse nuk ka ushtri në botë, e cila nuk mbështetet me buxhet, nuk mund t'i rrisi kapacitetet. Kalimi i tranzicionit nga ky nivel me pajisje dhe armatim dhe mjete, në kalimin e fazës modernizimit, kërkon një buxhet paktën edhe 50% më tepër. Gjithë cilën jam gëzuar sepse në të gjitha programet e prezantimit të kryeministit Kurti, ai e ka cek këtë pjesë që buxheti i Kosovës duhet dyfishu në mënyrë që të përgjigjet kërkesave të kohës dhe jo vetëm, por rrezikeve dhe kërcënimeve me të cilat përballet. Po, dhe cili është bashkëpunimi i dy ushtrive, të themi, të Kosovës dhe të Shqipërisë? Për një kohë keni qenë edhe minister në qeveri apo jo? Në gjykimin tim, bashkëpunimi është i vogël. Gjatë gjithë vizitave që Zoti Basha ka bërë në Kosovë, ka premtu, pra kryeministri i Arqëm i Shqipërisë, ka premtuar... Do të mbetet të shihet kjo, Zoti Demira. Po pa tjetër. Po ne kemi edhe hapsinë për t'i parashiku pak gjërat edhe në kontekstin e situatës politike, këtë e kërkon edhe koha, e kërkojnë edhe reformat, po e kërkon edhe populli shqiptar. Megjithatë nuk ka rëndësi. E rëndësishme kjo që Zoti Basha në të gjitha bisedat, në gjitha takimet që ka bërë me drejtuesit e Kosovës, e ka identifikuar këtë si problem, rritjen e bashkëpunimit, pra rritjen e bashkëpunimit intensiv në fushën e sigurisë dhe të mbrojtjes, që do të thotë luftën kundër korrupsionit, kundër drogës, kundër trafiqeve, kundër terrorizmit, kundër pastrimit parave, kurse për sa i përket pjesës së mbrojtjes, intensifikimit të bashkëpunimit, pasi Shqipëria ka eksperiencë në këtë drejtim dhe ne kemi vite që jemi pjesë e këtyre misioneve. Dhe kjo është provuar ndër vite. Po me që pra Shqipëria është në NATO, sa lejohet që të ketë bashkëpunim mes Kosovës, FSK-s dhe ushtrisë shqiptare? Ka pas një presion të jashtëzakonshëm nga Ministria e Jashtme e Rusisë, siç e thash pak më parë, po në të njëjtën kohë edhe nga të gjithë institucionet serbe. Të pengohet, jo dini, pengohet, mos krijohet FSK-ja, mos krijohet Ministria e Mbrojtjes, mos krijohen forcat e sigurisë Kosovës. Gjykoj që kjo pjesë është te kalu, vetëm nëpërmjet kësaj pjesëmarrjes pa pranimit që Amerika ka bërë që një mision i saj, një kontingjent i Kosovës të bashkohet saj. Tani, fazat e më vonshme, jam i sigurt që mbështetja amerikane do jetë disa herë më madhe. Këtë
e them me siguri dhe dindje, pasi e në kohën që forcat speciale shqiptare, pra në kohën që isha komandant të vetus, në momentin që qeveria shqiptare ka ofru kondicione luftarake në pikat më të nxehta të globit, shteti amerikan ka qenë shumë herë më avante. Fillimisht me planimin e Shqipërisë NATO në 2009, dhe pastaj ndihma ka qenë disa herë më shtuar, sasi orë dhe cilësore.